Zotë ambasador, faleminderit që Ambasadori i Ukrainës në vendin ton, Volodymyr Shkurov, ka pranuar rolin e kryeministrit Rama dhe të Shqipërisë si ndërmjetësues në funksion të një marrëveshjeje për uljen e tensionit me Rusinë. Në një intervistë për emisionin 7x5 në Vision Plus, Shkurov u shpreh se prania e Tiranës zyrtare është konkrete. Ekzistojnë iniciativa të rëndësishme, iniciativa praktike nga ana e qeverisë shqiptare, të cilat synojnë të mirën për Ukrainën. Por fatkesisht, për këto, por edhe për iniciativa të tjera të ngjashme, për momentin nuk mund të flas. Por ju siguroj se ndihet një rol praktik edhe i kryeministrit dhe të qeverisë aktuale shqiptare. Më së shumti bëhet fjalë këtu, jo për nivelin dy palësh, por për nivelin e organizatave ndërkombëtare. Ambasadori përmendi përpjekjet e shumta për një zgjidhje diplomatike të tensionit, por shtoi se në rast lufte, futja e ushtrisë ruse në territorin Ukrainas nuk do të jetë një shëtitje në park. Nëse krahasojmë forcat e armatosura të Ukrainës në momentin e parë të agresionit në 2014, sot ushtria e Ukrainës është shumë herë ndryshon numerikisht, pra në sasi. Domethënë nuk mund të flasim se në rastin e një përplasje ushtarake, ushtria e Ukrainës do të fitojë, por mund të themi se as për palën ruse kjo nuk do të jetë një shëtitje. I pyetur nëse Ukraina është e gatshme të heqë dorë përfundimisht nga NATO në këmbim të paqes me Rusin, ambasadori tha se për këtë çështje nuk mund të vendosë Moska dhe se antarësimi ose jo mbetet një çështje e brendshme e qeverisë ukrainase.